Po, kushtrim, përshëndetje për ju vatja në studio dhe për gjitha ta që përna ndodhin, që përna ndjekin. Në orët e vonat të mbrëmjes gjatë ditës së djeshme, ka ndodhur një ngjarje e rënd këtu në fshatin Gradicë të komunës së Drenasit, ku pas të shtënave nga një person i panjohur për opinionin publik, ka drejtuar armën në drejtim të dy personave, një djal 15 vjeçar dhe babai të ti, ku si pasoje plagëve të rënda që kishte marrë djali, ka humbur jetën, e ndërkaq babai i ti është i shtrirë në spital duke u mjekuar. Në vendin e ngjarjes mbrëmje njëherë ka ndalur policia dhe ekipi mjekësor për të verifikuar dhe për të parë rastin, por që në ndërkaq kushtrim ne tentuam që të marrim edhe disa prononcime në lidhje me ngjarjen që ka ndodhur nga familjarët e viktimës, mirë po ata kanë refuzuar që të prononcohen së paku në këtë moment të rënd dhe të vështirë për familjen e tyre. Ndërkaq informacionet më të reja mund t'i sjellim nga këtu që personi i cili ka shtënë me armë të zjarrit tashmë është dërguar në polici dhe prokuroria është duke u marrë me të. Këtu për momentin janë vetëm disa shirita të vendosun dhe akoma janë ekipet e policisë duke bërë inspektimin e gjithë rastit, por që për fat të keq akoma ende nuk dihen motivet e vrasjes. Kushtrim, ne kaq kemi nga kjo lidhje direkte, sa po të marrim edhe informacionet e tjera dhe të dalin informacione edhe nga zyrtarja e zëdhënësja e policisë e Kosovës, Flora Ameti, do t'ju informojmë me njëherë në lidhje të tjera direkte. Jo, Egzona, mund të lutëm që të lëvizësh pak të kë vendi i ngjarjes, të na sjellësh pamjet nga atje, nga vendi i ngjarjes, pra ku ka ndodhur vrasja e një personi edhe një tjetri që është plagosur. Po, kushtrim, do ta lutja kamermanin atë dheun që ti merë në pamje edhe shiritat këto që tashmë policia vetëm se i ka larguar, për shkak që ndodhen edhe pak metra, pak më largë të vendit ku ndodhen këto, duke bërë edhe disa hulumtimet të tjera. Për momentin janë vetëm shiritat e vendosuna këto. Në rregull, Egzona, policia është ko pas kohe. Faleminderit.